Vrasja e Ilir Konushevcit kishte ndikuar në rrjedhën e luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kështu e kujton atko njëri nga bashkëluftëtarët e Ilirit, Gani Nuha, në 26 vjetorin e vrasjes së tij. Iliri ka pas përgjegjësinë e furnizimit, ka qenë ndër njerëz kryesor për furnizimin. Ka qenë edhe një shtytje mrapa e procesit furnizimit, megjithatë jemi mundu të mbledhim forcën dhe të vazhdojmë rrugën që na ka uzuaj se synimi kryesor i Ilirit ka qenë liria Kosovës. Kryeministri Albin Kurti tha se pushkët e ushtarëve të UÇK-s ishin pushkët e Ilir Konushevcit. Kontributi i tij është i paqmueshëm sepse është i pamatshëm. Bashkë me doktor Hazërmalën, komandanti Ilir Konushevci është emër i artë në historinë moderne të Kosovës, e cila është në themel të shtetit tonë dhe të lirisë tonë si popull. Presidentja Vjosa Osmani ka kujtuar se vrasja e Ilir Konushevcit së bashku me mjekun Hazir Mala në prit të organizuar, ishin humbje e rënd për UÇK-n. Në emër të saj, homazhe ka bërë këshilltari ushtarak, general Seferi Sufi. Vlerat e ushtarakut që barte personaliteti i jashtëzakonshëm i heroit Ilir Konushevci janë vlera të cilat i bartin me krenari të gjithë ushtarakët e Forcës së Sigurisë Kosovës. Hazir Mala është njeriu im, është njeriu i gjapu im, është i familjes time, edhe e kam njohur nga afër, e kam ditur zemrën e tij të zjarrt, e kam prekur, si të thuash, që dhe dashurinë e jashtëzakonshme që ai kishte për Kosovën. Vrasjen e Ilirit, Partia Demokratike e Kosovës e ka quajtur humbje të madhe për ushtrinë çlirimtare të Kosovës, ndërsa kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka shkruar se vrasja e Ilir Konushevcit ishte goditje e rëndë dhe jetike për rrjedhën e luftës.